Me valigjen e duar mbetet edhe Redon Xhixha, i cili pritet të nisë një aventurë të re jashtë Shqipërisë. Të dorëzuar në këtë pikë duken edhe drejtuesit e Tiranës, të cilët kanë gjetur zëvendësuesin e golashënuesit më të mirë të kampionatit. Jo vetëm Skuka, një tjetër bomber pritet të largohet nga Shqipëria. Redon Xhixha ndodhet në të njëjtën situatë. Ofertat për sulmuesin bardh dhe blu nuk mungojnë. Në lojë është jo vetëm Ferenc Varosh, por Sofume në garë është futur dhe Arsi Selanikut. Në tryezën në presidentit Halili ka ardhur oferta e parë zyrtare për 5000 eurosh nga klubi hungarez, ofertë që nuk përmbush kërkesat e Tiranës. Bardh dhe Blut pretendojnë të sigurojnë nga kartoni Xhixhës afro 1 milion euro, ashtu siç pretenduan dhe për seferin gjatë mercatos së verës, por palët mund gjejnë një kompromis, duke përfshirë dhe një pjesë të kartonit. Xhixha është golashënuesi më i miri i ekipit dhe i Superligës në kuotën e 11 golave. Do të ishte një humbje e madhe në këtë pikë të sezonit, por dhe trajneri Orges Shehi duket i dorëzuar, duke pranuar se Xhixha mund të largohet duke parë ofertat, por dhe dëshirën e lojtarit për një aventurë jashtë Shqipërisë. Osmani dhe stafi drejtues i Tiranës nuk kanë humbur kohë, por kanë gjetur menjëherë zëvendësuesin e Xhixhës. Bëhet fjalë për Kristal Abazaj. Palët kanë gjetur akordin total, ndërsa mbetet vetëm zyrtarëzimi i marrëveshjes.